Dita sotme dhe nesërme do të shoqërohet me probleme përsa i përket furnizimit me ujë të pishëm, pasi punonjësit e ujësisë kanalizimeve janë të përfshirë në riparimin e defekteve në tubacionin kryesor. Për këtë arsye, stacioni i pompimit në Fushkuqe nuk punon. Për të krijuar mundësinë riparimeve në tubacion dhe pikërisht kjo ndërhyrje do të bëjë që qyteti Durrësit të jetë pa ujë. Ndërmarrja e ujësisë kanalizime ka njoftuar si tubacioni kryesor, i cili bën të mundur transmetimin e ujit të pishëm nga burimet e Fushkuqes drejt qytetit të Durrësit, ka pasur çarje dhe defekte të tjera në më shumë se 10 vende të ndryshme. Çarjet dhe defektet janë konstatuar në Dugagjin, Tarin, Lukje dhe Shkafane. Durrës ujësisë kanalizime furnizon me ujë të pishëm një zonë që nis nga burimet ndërtoksore të Fushkuqes deri në qytetin e Durrësit, ku përfshihen pjesërisht dhe Fushkruja, Vora, Shjaku e tjerë. Në total, më shumë se 400 mijë banor marrin ujë të pishëm nga shërbimi që ofron ndërmarrja e ujësisë kanalizimeve. Sipas njoftimit nga kjo ndërmarrje, defektet në tubacionin kryesor ishin konstatuar prej kohësh dhe specialistët kishin planifikuar ndërhyrjet mënyrëshme në të gjithë gjatësinë e tij me qëllim që problemet për banorët të jenë sa më të pakta. Por dhe zona turistike të mos vuajë mungesën e ujit pishëm në periudhën kur ajo ka më shumë nevojë. Gjatë verës numri i popullsisë të bregdetit e Durrësit rritet disa herë, duke bërë që edhe kërkesa për ujë të pishëm të shtohet. Mësohet se ndërhyrja e tanishme do të shërbejë disiplinimit të shpërndarjes së ujit pishëm, me qëllim që rrjeti të jetë në gjendjen e duhur teknike për të garantuar presionin e duhur në transmetimin e ujit deri në pikat më periferike. Punimet riparuese do të zgjasin 2 ditë dhe për shkak se stacioni pompimit në Fushkuqe nuk punon, qyteti Durrësit dhe zonat përreth nuk do të furnizohen. Ujësjellës kanalizimi në Durrës njofton se furnizimi do të rifillojë ditën e premte.